Përsa për këtë modaliteteve, këtë tjetë edhe pjesë e bashkisë e cila dhe të bojnë zyrtarizimin e kësaj. Rëndësishmar si kjo marveshe ka me shërby, shumë pozitivisht që na të bëjmë një vlazni, shumë më abinë se sezonin tjetër, edhe të pretendojmë vlazni të qojmë në mojët e futbolet shqiptarë. Një dit pas kësaj deklarate që Alban Gjaferi dha për TV1 Channel kur u pyet rrethmarveshjes që ka firmosur me bashkin Shkoder për të mbëshetur klubin Vlaznia, është zbardhur e plotë dhe kontrata në fjal. Tet facet e saj që mbajnë firme e Voltana Ademit, Suadlicit dhe Alban Gjaferit, gjenden edhe pikat ku kupalit kanë gjetur dhe akordsin me styre. Si pas akordit të arritur, bizesmeli Alban Qaferi dhe kompani që i përfatson do të financojnë si pas përcaktimit të bërë në nenin gjasht të kontratës si kontribut minimal 15 milion lek ose 150 milion lek të vjetra dhe maksimalja 200 milion lek. Kjo shumë do tjetë në nivelli 20% të investimit nga bashkia shkodrës. Tërkoderi në fund të sezonit aktual 2019-2020, biznesmeni do të kontribuaj me 2 milion lek të reja ose 20 milion të vjetra. Sa i përket afatit të vlefshmërisë së kontratës, ajo do të jetë jo më gjatë se 5 sezone futbollistike, kampionati që shtrihet në 2 vite kalendarike, përfshirë edhe periudhën nga data lidhjes së marrveshjes, përmbledhjen e kalendarit dhe kohën mbetur për sezonin aktual. Nga të drejta të rrimet spesifikohet se kompania mërë përsi për përgatitin një plan i emergjensa dhe të të performansës që mundësojnë motivimin e personelit teknik dhe lojtarve për përmirësimin e rënditje se ekipit në futbol, bëshetjen për ndërtimin e sistemit menajimit të shëqërisë e klubit futbolit Vlasnia Sha, bazuar në indikator dhe të të matëshëm duke patur në konsiderat, stabilizimin e vështërësive teknike dhe financiare, konsolidimin e cëriz dhe vijemsin, menajimin cilësor dhe të përgjeqëm të shëqërisë bështetje teknike për strategjina faqat për zhvillimin e vëprimtarit sportive të futbolit dhe ristrukturimin e shoqërisë të klubit futbolit Vlasnia për vshirë edhe riorganizimin dhe efektivitetin e funksionimit të akademisë të futbolit. Gjithashtu, kompania do t'ja prekomandime për, për kandidaturat për strukturat e shëqëris për të e performansës e personelit administrativ dhe teknik në periullën e fat shkurëtër dhe ata a fatë mesme. He ndur nga pretendimi për njoje e shumës faktikët financimit si deturime nga nga, nga bashkiz shkodra po klubit futbolit Vlasnia Sha në rast të zgjidhje apo po ndërprerës e kësaj marveshje në mënyrë të një anshme nga, nga nga e kompanis. Në rastin e ndryshimit pronsis së klubit futbolit Vlasnia, kjo marveshje do të konfirmot nga asamblea e pronarve.